qeverisë për pagat e gjykatësve dhe prokurorëve të Kosovës. Sipas tyre, vendimi është qartë si ndërhyrje në pavarësinë e gjyqësorit dhe është në kundërshtim me standardet e ndërtuara nga Komisioni Venedikut, sipas të cilit ulja e pagave të gjyqësorit mund të ndodhë vetëm në kushtet e një krize të theksuar ekonomike dhe financiare.